بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ما من الله تجيت مشيرش متمشير وسط فرنرم الله زوت إن كريوس إن بطرة ميرسيت بكيمة مشير الله شوف مداشر نتيجة درقوير نتيجة محمد صلى الله عليه وسلم si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e kiametit. Këti kalvari ligjëratash dhe tematikash që kanë bënë me muajin Ramazanit dhe para përgatitjen për Ramazanit, tashmë po i vjen edhe fundi dhe e kemi lënë për në fund për të bërë mesazhet përmbledhëse dhe e kemi titulluar ligjëratën e sondme në prag të Ramazanit. Pra, nëse kemi fol deri dje për Ramazanin, kemi fol për agjërimin, për sekretet e agjërimit, si bëhet agjërimi, si mbushet dita e agjëruesit, etj. Etj. Ne tashmë jemi në prag, që do të thotë, nëse mbrëmë i bie që të jetë nata e parë e Ramazanit dhe fillojnë teravit, që do të thotë, ditën e shtunë do të jetë dhe dita e parë e agjërimit me shpresë të Allahu Xhelel Xhelaluhu. Pra gjithë ato çfarë kemi menduar, çfarë kemi bërë në jetë, çfarë kemi vënë synim vetes, tashmë vjen koha që o do të bëhen realitet ose do të mbeten ëndra në mendjet tona që kishim dëshirë po faktikisht nuk i realizuam. Për këtë arsye dhe sot me shpresën e Zotit kemi kënaqësinë nderin të kemi Myftiun e Tiranës të ftuar për të mbajtur pikërisht këtë temë dhe këtë ligjërat, duke lutur Zotin Xhelel Xhelaluhu që ta shpërblej atë me të mira, pasi gjithmonë është gjendur pranë aktiviteteve të xhamisë, pranë punëve që ka ngritur xhamia, ka pasur rolin e këshilltarit, rolin e udhëzuesit, dhe raportet tona, elhamdulillah, kanë qenë, janë, dhe shpresojmë që do të jenë shumë të mira, pavarësisht se ndonjëherë dikush tenton që të hedhi balt, apo t'i njollos, apo të shfaq, sikur mes nesh edhe institucionit, pra KMSH-s, apo Myftinis ka përplasje apo shkëputje, po kjo faktikisht nuk është e vërtet, elhamdulillah shiqur Zotit, dhe prezenca Myftiut sot këtu është një nga argumentet e kësaj, po edhe aktivitetet cilat Myftiu ka qenë pjesë e tyre, të regojnë se gjitha këto janë llafe, dhe ndoshta nuk e di se pse janë thënë tani në këtë prag Ramazani, por me ne dhe në raportet tona nuk do të prekin inshallah taala, dhe ato që i kanë thënë le të mbajnë për vete dhe e mbaçin atë faqen e zezë për veten e vet. Ne do të vazhdojmë në raportet tona, ndoshta edhe më të lidhur, edhe më të konsoliduar, qoftë me Myftininë, qoftë me institucionin i cili përfaqëson zërin e muslimanëve në këtë vend. Edhe njëherë falenderoj Myfti që ju përgjigje ftesës, Zotit shpërbleft, dhe mikrofoni tani është i jotë, Zotit shpërbleft. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Elhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Imam i nderuar, të ndërruar dhezër, besimtare, besimtare, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakat. Për mua, në emrin tim personal, është kënaqësi që të gjendem prezent pjesë aktiviteteve të tila, aq më tepër në xhamin Dine Hoxha, dhe aq më tepër në prag të periudhave të tila në të cilët ndodhemi, pikërisht në prag të muajit begat të Ramazanit. Lutem Allahun Xhelel Xhelaluhu që të na gjejë ky muaj të frymëzuar, të emocionuar dhe të kapur dhe të dashuruar fort me emocionet, të cilat kemi nevojë tashmë gjithë secili nga ne t'i përjetojmë në mënyrë që t'i hedhim hapat e parë drejt këti muaj të begat për të fituar nga mirësit e ti të pafundme, dhe me këto emocioni, me këtë dashuri dhe me këtë këmëngulje,
ta përjetojmë atë dhe ta përfundojmë ashtu si që ka hije këti muaj të begat, këti miku të begat. Pa dyshim se muaj begat i Ramazanit ka nevoj për një përkushtim, ka nevoj për një vlazëri, ka nevoj për një atmosferë ndryshe në mesin tonë. Sepse në të kundërt, gjithë se cilin nga ne nuk do të kishte mundësin që ta përjetonte, të jetonte në një atmosferë krejt tjetër, atë të cilën e ndjejmë gjatë muajve të begat Ramazanit, ku na mbledh bashk Ramazani, ku na mbledh bashk agjërimi, ku na mbledh bashk teravit e namazet e natës dhe ato sofrat të syfyrë dhe të iftarit, dhe pikërisht janë këto ato të cilat dëshmojnë vlazërin, sinqeritetin dhe bashkimin ton për të qenë ashtu si që e meriton inne me minu në ikhueton, me të vërtet besimtarët janë vlezër në mesin e tyre, të bashkuar, së bashku për të formuar ato që quat gjemat, ato që faktikisht qëfar bën shumë fishon mirësi, begati dhe shpërblimet Allahu Gjellë Gjellë. Për vetë arsyen se nga një anë duket diçka utopike, si ka mundësi që njerëzit të cilët nuk njihen me njëri tjetrin, nuk kanë lidhje gjakua e farefisja apo në ndonjë mënyrë tjetër mund të quhen vëllezër mes njëri tjetrit. E si ka mundësi që të mund të mbizotërohet një raport i tillë midis besimtarve, që i mbledh vetëm një thirrje e vetme e më pas shpërndar në punët e tyre? E si mund të kenë një raport të tillë kaq të afërt siç është vëllezëria midis tyre? Faktikisht Allahu Xhellal Xhelaluhu e ka bazuar mirësinë e tij e thënë në një farë mënyre mbi këtë vëllazëri. Shikoni, çfarë shpërbimesh ka namazi që falet vetëm dhe çfarë shpërbimesh ka që bëhet me xhamat? Sa e sa punë, obligime dhe adhurime Allahu Xhellal Xhelaluhu e ka vendosur mbi mirësinë e të qenurit xhamat. Sa hadithet profetit Ali sallallahu alaihi wasallam që ndoshta nuk është e nevojshme që t'i radhisim këtu, fliten pikërish për vlazërin, për këtë bashkësi të jetuarit së bashku, të atmosferës e islami dhe aqë më tepër të atmosferës së agjërimit dhe të Ramazanit. Për këtë arsye, realisht, unë në emrin tim personal, por edhe si mufti, gëzohem, më bëhet zemra mal tek sa shoh, që tashmë unë ndoshta mund të jemi fundit dhe ndoshta hoqë, mund tjetë pak edhe e vështirë në pjesën e vëmendjes e dëgjimit dhe realisht e kam patur tepër të vështirë për të zgjedhur mesazhet, teksa ndiqja për gati 3 javë ligjëratat e hoxhallarëve të më përparshëm dhe ndoshta mu duk pak vetja i tepërt në këtë mes, por nuk e theva ftesën e hoxhës për të qenë prezent këtu për të ndarë këtë gëzim, këtë lumturi në këtë atmosferë vlazërore, në këtë xhami, për të vetmen arsye sepse realisht kam qenë i lumturuar këtë vit teksa shihja jo vetëm këtë xhami që është vatra e vlazërisë, e respektit, e aktiviteteve të ndryshme që e zbukurojnë myftininë e Tiranës, por si kjo xhami edhe në xhami të tjera, hoxhallar si Imam Ahmeti apo hoxhallarët e tjerë, të cilët kanë një kontribut të pashlyeshëm, një kontribut dhjetra veçar në këtë myftini, teksa organizonin aktivitetet të tillat kësaj natyre, si qanë edhe aktivitetet që realisht kemi nevoj gjithë se cilin nga ne, në mënyrë që të arrim një parapërgatitje të mirëfillt për të arritur në një Ramazan të begat. Prandaj, hoç, Allah e shpërblef për të gjitha aktivitetet, absolutisht që vlazëria, absolutisht që aktivitetet të tilla dëshmojnë qartë se myftinia jon vazhdon aktivitetin e vetë nga njëri skaj në tjetrin, nga një xhami në tjetrën, dhe e lusë Allahun Gjellë Gjellë u që ashtu si që jemi në këtë vlazëri, të jemi akoma më fort, ta duam njëri tjetrin akoma më tepër, dhe në këtë vlazëri si që jemi të jetë një dëshmi e fort për para Allahu Gjellë Gjellë u, se ne o Allah, ashtu si që na ke bërë vlezër me njëri tjetrin, edhe ne duam njëri tjetrin për hir të vlazëris që ti na ke urdhëruar, o Allah, na forcoa të vlazëri në mesin tonë, dhe na bëj për atyre të cilët
e duam njëri tjetrin vetëm për hirin tënd, e respektojmë njëri tjetrin vetëm për hirin tënd, dhe lusë Allahu Xhelle Xhelaluhu që këto të jenë fjalët dhe duat, lutjet tona për gjithë secilin. Të nderuar vëllezër, pa dyshim se muaj begat i Ramazanit, të cilin me lejen Allahu Xhelle Xhelaluhu do ta përshëndesim, do ta përqafojmë gati po thuaj pas 24 orëve, ka një sër mirësish pafundme, si në aspektin personal, shoqëror, shëndetësor, po ashtu edhe në aspektet të tjera të shoqërisë në të cilën jetojmë. Po ashtu, një prej çështjeve kryesore është edhe në aspektin dhe në raportin midis nesh dhe Allahu Xhelle Xhelaluhu. Për këtë arsye, në qoftë se do të hedhim një vështrim rreth obligimeve apo adhurimeve bazë, farzeve apo shtyllave kryesore mbi të cilat ndërtohet Islami, agjërimi zë pozicionin dhe vendin nga pozicionet më të rëndësishme dhe vendin më të rëndësishëm në Islam. Për të vetë me në arsye sepse Allahu Xhelle Xhelaluhu i ka dhënë një rëndësi të veçantë dhe e ka veçuar nga adhurimet e tjera. Për një arsye të vetë me ndoshta ndër të gjitha ato mirësi që mund të ketë kjo gjë. Por profeti alayhiselatu vesselam në një hadith kutsi neve na përmend një element tepër të rëndësishëm që na jep një sqarim ndoshta të mirëfill dhe të qartë se pse Allahu i lartësuar e ka veçuar muajin e begat të Ramazanit këtë agjërim ndryshe nga adhurimet e tjera. Dhe Allahu Xhelle Xhelaluhu në një hadith kutsi çfarë thot? Kullu amelu ibn Adem lehu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Të gjitha punët e birit të Ademit thot janë për të. Vetëm agjërimi ai është për mua dhe unë e shpërblej atë. Faktikisht këtu na duket në plan të parë sikur duket sikur të gjitha punët, adhurimet e tjera, veprat e tjera i bëjmë për veten tonë. Dhe nga një anë Allahu Xhelle Xhelaluhu ka nevojë vetëm për agjërimin tonë. Dhe ka nevojë që ne patjetër të agjërojmë sepse është për të. Por se nuk është kjo ajo çfarë ka dashur që të na japë si mesazh Allahu Xhelle Xhelaluhu në këtë hadith. Sepse të gjitha punët dhe veprat tona janë për Allahun Xhelle Xhelaluhu. Dhe nga ana tjetër Allahu i lartësuar nuk ka nevojë për veprat tona. Në mënyrë që të ketë nevojë për agjërimin tonë, në mënyrë që të ketë nevojë që ne të privojmë veten tonë nga mëngjesi deri në mbrëmje, nga të ngrënit, nga të pirit dhe nga një sër çështjesh të tjera. Por kjo nxjerr në pa një element tjetër. Diçka që është thellë në esencën dhe në përshpirtshmërinë e këtij adhurimi. Cili është ai? Në namaz ne kemi formën dhe mënyrën se si e praktikojmë atë dhe kemi disa veprime të dukshme. Pra vim në xhami, marrim abdest, bëjmë niyetin, kemi veprime fizike që janë të dukshme nga të tjerët, po ashtu edhe haxhi kemi një udhtim të cilin nuk e bëjmë në fshehtësi, por e bëjmë së bashku në xhamat, apo edhe të gjitha adhurimet e tjera kanë një lloj çfarë treguesi, pra një anë që është e dukshme dhe është e parë nga të tjerët, nga një person apo nga të tjerë. Ndoshta zekati mund të jetë ai më i fshehti, por përsëri kemi një marrëdhënie me individ të dytë, me një palë të dytë. Ndërsa agjërimi, nëse ne nuk ju a themi, nuk e komentojmë dhe nuk e flasim me dikën tjetër, absolutisht askush nga njerëzit e jashtëm nuk mund ta kuptojë dhe nuk mund ta di se ne jemi të agjërueshëm apo jo. E mbajmë agjërimin apo jo? Dhe askush nuk mund ta kontrollojë atë se a me të vërtetë e agjërojmë ne apo jo. E pikërisht ky lloj intimiteti midis nesh dhe Allahu Xhelle Xhelaluhu, ky raport i veçantë midis nesh dhe Allahut të lartësuar, e bën pikërisht atë një adhurim tepër intim që mbetet midis nesh dhe Allahu Xhelle Xhelaluhu. Dhe po ashtu Allahu i lartësuar në hadithin e mësipërm kërkon që ky të mbetet në këtë formë. Edhe pikërisht mënyra se si Allahu i lartësuar e shpërblen atë është në atë vrazhdën e të gjitha pjesës enigm të fshehtë që ka Allahu Xhelle Xhelaluhu me besimtarin, me njeriu.
Shikoni, një adhurim i cili, nëse ne e mbajmë atë të fshehtë, mund të mbetet një raport enigm vetëm midis nesh dhe Allahu xhalla xhelaluhu. Dhe kjo bën të mundur që të largohet nga të gjitha syje e fajësit, nga të gjitha mënyrat për të treguar, për të patur një lloj tregimi që ja unë po e bëj, po e gjeroj etj. Element të cilët ndoshta në momentin që futën në jetën tonë dhe bën palë me adhurimin tonë, mund të shkojnë deri në syje e fajësit dhe mund të dëmtojnë rënd atë adhurim që bëjmë. Ndërsa me agjërimin e kemi një mundësi të tillë të artë për ta mbajtur sa më të pastër atë. Jo vetëm kaq, por edhe Allahu i lartësuar pikrisht e ka bërë një adhurim në të cilin ndodhet sinqeriteti dhe pastërtia. Kjo mbetet aq enigmë dhe e fshehtë saqë Allahu i lartësuar edhe shpërblimin e këtij adhurimi çfarë na thot: "Wa ana ajzi bihi." Sikur dëshiron të na thotë o Rob i Zotit, ti e mbajte të fshehtë, e mbajte në të pastër me sinqeritet. Nuk patë dëshirë që ta thuash atë, t'ua tregosh të tjerëve se po bën diçka të tillë, po bën një sakrificë, po rri pa ngrënë dhe papir, po angazhohesh për hir të Allahu xhalla xhelalu duke sakrifikuar gjëra, ditën e gjykimit unë përsëri do të dal me diçka përsëri të fshehtë. Por fshehtësia Allahu xhalla xhelaluhu, mënyra e të mbarturit në këtë formë surpriz për njeriu ditën e gjykimit, patjetër që është në të mirën tonë. Patjetër që ditën e gjykimit Allahu i lartësuar, ashtu si çdi ai të vlerësoj punët me sinqeritet dhe me devotshmëri të bëra vetëm për hir të Allahu xhalla xhelaluhu ti shpërblej, ditën e gjykimit jemi të qartë dhe të sigurt se Allahu xhalla xhelaluhu do të na japë shpërbimet pafundme për këtë adhurim. Për këtë arsye Allahu xhalla xhelaluhu na drejtohet dhe thot: "Wa ana ajzi bihi." Sikur të gjitha punët e tjera të na jep të shpërblimit dikush tjetër dhe vetëm agjërimit na shpërblen të Allahu i lartësuar, jo. Sepse ne i bëjmë punën dhe e presim shpërblimin vetëm tek ai. Por shpërblimi i agjërimit ka një element, ka një vend të veçantë. Ka një pozicion të veçantë. Dhe shpikërisht kjo gjë që na motivon së tepërmi në mënyrë që të hedhim ato hapat e parë në këtë muaj të begat ashtu siç i ka hija ati. Të nderuar vëllezër, jo vetëm kjo, por një sër mangësish, një sër zigzakësh, një sër neglizhencash dhe dembelizmash të cilët i kemi patur dhe i kemi përjetuar në jetën tonë, ato mangësi të cilat ne i kemi në anën adhurimore, në jetën shpirtërore dhe në marrëdhënien dhe raportin që kemi me Allahun xhalla xhelaluhu, Ramazani është një mundësi e artë për të arritur mirësitë e Allahu xhalla xhelaluhu dhe për të ndoshta në një farë mënyrë për të zëvendësuar ato. Për këtë arsye besimtarët gjithmonë angazhohen. Ne kemi parë edhe në këtë xhami me teravi, xhami të mbushura plot, në namazet natë, në sofrat dhe tryezat e iftarit dhe syfyreve, plot njerëz mundohen që të shkojnë dhe të arrijnë, të mundësohet që të jenë sebeb për të çelur iftarin apo për të ngrënë syfyrin njësër njerëzish gjatë këtij muaj të begat. Kjo është akoma më e lehtë në këtë formë, për arsyen se tashmë njeriu në këtë periudhë gjen atë rehatin, atë qetësin e ngacmimit dhe cytjes e shejtanit të mallkuar dhe nefsit dhe egos të tij. Për vetë arsyen se Allahu i lartësuar shejtani thot e mbyll dhe e menjanon, e përsia që ka shejtani ndaj njeriut në kohë dhe periudha të tjera është më dobët, dhe nga ana tjetër ai i cili e urdhëron njeriu vazhdimisht në të keqe, inna nafsa la amaratun bisu, me të vërtet nefsi dhe egoja e urdhëron dhe e drejton njeriu drejt të së keqes, është tashmë ka filluar shkollën. Sepse vetë në vetvete edhe agjërimi është një shkollë e mirëfillt, të cilin në të cilën edukohet nefsi dhe egoja jonë. E pikërisht për këtë arsye çfarë bën të nderuar vëllezër, ne e gjejmë atë qetësinë, rehatinë për ta përjetuar dhe për ta adhuruar, për t'i përkushtuar Allahu xhalla xhelaluhu në formën më të mirë. Por nga ana tjetër, të nderuar vëllezër, padyshim se të gjitha këto nuk na pastrojnë dhe nuk na bëjnë neve të pastër dhe të veçuar nga neglizhenca jonë.
Tashmë shejtani, nefsi dhe egoja jon janë të minjanuar, por janë neglizhenca dhe përtacia jon që mund të na dëmtojnë në këtë muaj. Për këtë arsye, profeti Ali sallallahu alajhi wasallam çfarë thot? Men lem yada qawl az-zuri wal amalu bihi falesa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Në qoftë se një besimtar thot, është munduar që ta përjetoj, të përgatitet në Ramazan, futet, por me qëfar futet? Futet vetëm me urin dhe etjen e ti, nga ana tjetër vazhdon fjala e ti të mos jetë drejt, puna e ti tjetë e gabuar dhe e parjentuar mirë, pra jetesa e ti nuk është se kapsuar në një transformim, ndryshim, por vazhdon që ti jetë në atë formë, vetëm se është i uritur dhe i etur. Allahu Gjellë Gjellë thot, nuk ka nevoj që ju të rini të jetur dhe të uritur. Allahu i lartësuar ka nevoj për një agjërim tjetër. Dhe djetarë thonë, agjërimi më i mirë dhe më i pranuar të ka Allahu i lartësuar cilë është, është ai agjërim i cili bëhet në të gjitha format. Me gjdo mënyrë dhe në gjdo gjë, besimtari e agjëron i etur, i uritur, e agjeron duke i vën frerin asaj për të cilën profeti alayhi salatu wasalam e tregon si vesin më të keq, atë që njeriu e dëmton më së shumti dhe për të cilën vështirëse do t'jap ditën e gjykimit, do t'jap llogari, gjuhën, e agjeron me dorën, e agjeron me këmbën e tij, e agjeron me zemrën, mendjen dhe shpirtin e ti në mënyrë që t'jenë të gjitha këto të orientuara ka sinceriteti dhe të pasërtis. Të ndëruar vlezër, pa dyshim se fjala, gjuha, është ajo pre elementve të cilët realisht besimtari dëmtohet më së shumti. Me një fjalë mund të thyem qindra dhe mira zemra, me një fjalë mund të shkatarojmë shoqëri, me një fjalë mund të shkatarojmë dhe mund të në përkëmbim rehatin, qetësin, nderin, respektin e shumë e shumë njerëzve. Aq më tepër në ditët e sotme ku media, rrjetet sociale dhe gjithë ato kanale komunikimi të tjera bëjnë të mundur që në një moment dhe në një çast të përcillet fjala jon në dhjetra mijëra, qindra mijëra njerëz në një sekond të vetëm. Dhe një moment i pavëmendshëm i besimtarit, të cilin është e pamundur ndoshta që të rikuperohet dhe një herë tjetër, bën dëmin fatal. Jo vetëm për veten e tij, por edhe për shoqërinë dhe për të gjithë ata njerëz. Imagjinoni një gënjeshtër, një mashtrim, një shpifje. Sot rrjetet sociale kemi edhe plot prej atyre vëllezërve besimtarëve të cilët na ndjekin. Një moment, një fjalë e thash, a do tjetë më e mundur që ne t'i kërkojmë halalikun? A do tjetë më e mundur që ne t'i takojmë? Sërisht të kemi mundësin që të na dëgjojnë dhe t'i themi vlezër, motrat që na keni dëgjuar për këtë gjë. E thashtë të gjë për ishte e gabuar. Kërkoj halalikun? Ndoshta në raport me një individ, me disa individ të caktuar, mund t'a gjejmë për sëri. Por tashmë sot jemi në periudhë dhe në kohën që është e pa mundur kjo gjë. Prandaj, kjo na bën që të jemi akoma më të vëmendshëm në veprimet, fjalët, atë çfarë flasim dhe pohojmë, në mënyrë që mos dëmtojmë adhurimin ton, në mënyrë që mos dëmtojmë agjërimin ton. Të nderuar vëllezër, padyshim se një agjërim që do të na bën të dobi do të ishte ky agjërim, që ne ta përjetojmë me të gjithë shqisat dhe veprimet, fjalët dhe fizikun ton. Vetëm në këtë formë do të dalim përpara Allahu Xhelle Xhelaluhu me agjërim të shëndetshëm. Të ndërruar vëllezër, të parët tan e trajtonin muajin e begat të agjërimit si një muaj ku besimtari i jepte fjalën vetes se do t'i largohej në mënyrë të menjëhershme dy prej çështjeve kryesore që profeti alayhisalatu wasalam na i sugjeron fort në hadithet e tij. Në punë të cilat janë të gabuara, largimi nga to, dhe nga ana tjetër në punë që nuk janë të dobishme për ne. Mund të mos jenë punë
Gjërat të cilat janë të urryer nga Allahu i lartësuar, po janë të padobishme. Ato të cilat profeti alayhi salatu wasalam ka quajtur si një mirësi të Islamit, teksa thot min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Është prej mirësive të Islamit, thot profeti alayhi salatu wasalam, që të lësh me një anë të braktisësh ato punë të cilat nuk kanë dobi për ne. Ato punë të cilat sot ne na zënë një kohë të mirë, por që janë të padobishme për ne. Jo vetëm për ne, por nuk kanë dobi edhe për të tjerët. E më pas ato të parën që përmenda, punët e padobishme, njëkohësisht ato janë edhe gjunahe që duhet patjetër të largohemi. Të nderuar vëllezër, nuk është e lehtë që të lihen me një anë, porse muaj begati Ramazanit, ndoshta sonte, nesër dita, është një mundësi e mirë që ne t'i japim fjalën vetes tonë për të lënë me një anë edhe vese, zakone të ndryshme që kemi, por që e kemi patur të pamundur që t'i lejmë. Ka plot dhe plot vëllezër që ne i dëgjojmë vese të ndryshme siç është pirja e duhanit apo vese të tjera që kur ulem e bisedojmë thotë ore në rregull, po e kam i çik të pamundur që ta le. Ndoshta është sonte, nesër gjatë ditës është momenti dhe koha më e përshtatshme që t'i japim fjalën vetes tonë që me këtë Ramazan lutë Allahun që të më ndihmojë që ta lejmë me një anë këtë gjë. Të parët tonë e kanë thënë qartë, terkul adet minel muhlikat. Braktisja e zakoneve, e atyre veseve, traditave, atyre gjërave që kemi patur më përpara është nga ato gjëra që e shfarosin. Është tamam sikur të ishte diçka që na vret, na shfaros, na ekzekuton totalisht. Është kaq e vështirë. Porse patjetër muaji begati Ramazanit me lehtësitë dhe mirësitë e tij jam i mendimit se është mundësia më e artë për ta bërë, për ta hedhur këtë hap. Të nderuar vëllezër, lutem Allahun xhelle xhelaluhu që së bashku brenda një atmosfere të tillë vllazërore, e lutem Allahun xhelle xhelaluhu që ky Ramazan të na vijë me plot mirësitë e tij dhe të ne të përfitojmë pafundësisht nga mirësitë e tij, të bëhemi besimtar më të mirë. Vllazëria, dashuria, harmonia në mesin tonë të rritet akoma më tepër dhe ta fillojmë këtë muaj të begat ashtu siç e ka hije dhe ta përfundojmë atë ashtu siç profeti alayhi salatu wasalam na thot, ai i cili e agjeron këtë muaj me niyetin vetëm për hir të Allahu xhalla xhelaluhu dhe i pret shpërblimet vetëm nga ai, në fund fare Allahu i lartësuar ja fal të gjitha gjunat e mëpërparshme. E ku ka mundësi më të mirë dhe më të artë për këtë gjë? E ku ka mundësi dhe kohë më të mirë se sa kjo gjë, në mënyrë që ne të pastrohemi nga gjunahet, nga barra e gabimeve tonat për përpashme dhe të dalim për para Allahu Gjelle Gjelaluhu të themi, o Zot, me gjithmen bëra gabime, o Zot, me gjithmen isha një robë që jetova i pavëmendshëm, me zigzaket e mija të ndryshme të vogla apo të mëdha, por u mundova që t'i përkushtohem një agjërimi, u mundova që t'i përkushtohem Ramazanit për fituar kënaqësin tënde, o Zot, ka që kisha unë mundësin, ka që kisha unë energjinë time, ka që munda të bëj, për hirë të ti, o Zot, më falë mua dhe më bëj për të banorve të gjenetit. Na bëj prej atyre të cilët do të thirën ditën e gjykimit, ku janë ata të cilët e kanë agjëruar, të cilët do të futen në derën e quajtur Rejan në gjenetin e lartë. Për këtë arsye të nderuar vëllezër, po ashtu jo vetëm në aspektin individual, por edhe në aspektin shoqëror, ka dobitë veta ky muaj dhe më lejoni që së bashku të ndajmë pikërisht këtë, edhe këtë mesazh që faktikisht vjen nga Ramazani, të bëhemi akoma më tepër human dhe solidar. Të vim akoma më tepër në ndihmë atyre të cilët ndoshta nuk e kanë mundësinë që ta përjetojnë ashtu siç duhet këtë muaj. Sot statistikat botërore flasin se çdo minutë në botë vdesin më tepër se 11 persona nga uria, nga pamundësia financiare për të bërë një jetë minimale të shëndetshme. Kjo na sjell në vëmendje edhe një herë se sa të vëmendshëm duhet jemi ndaj këtyre shtresave. Edhe ku ka më mirë se sa në muajin e begat të Ramazanit, teksa ne ndjejmë
ku teksa ata të cilët nuk e kanë përjetuar në njëherë ndjenjën e urizë të etjes, të munguarit të pasurizë dhe të ushqimit në shtëpi, tashmë e ndjenjën atë në formën më të mirë, e ku ka më mirë në këtë ditë që ne të përjetojmë dhe të bëhemi palë me pikërisht me nevojët e këtyre njerëzve. Dhe ashtu siç gjithmonë besimtarët janë munduar që me sadakan e fitrit, me zekatin, me iftaret dhe syfyret e tyre ju kanë ardhur në ndihmë besimtarve, edhe këtë vit jam i sigurt se besimtarët tanë do t'i përgjigjen thirrjeve të ndryshme që do të bëhen në xhamit të ndryshme për të ardhur në ndihmë me aktivitete dhe organizime të ndryshme, me iftare, me sadaka fitri, me paketa ushqimore, të cilat Myftinia e Tiranës dhe më gjërë sa po ka filluar që të shpërndahen në të gjithë myftinin, ne t'i dalim për Zotë të tyre njerëzve dhe të paktën këtë muaj t'i vim në ndim dhe të jemi bashkë me atë përjetimin dhe vështirësinë e tyre. E lusë Allahun Xhelle Xhelaluhu që t'na bëj për besimtarve të devoqëm, besimtarë të përkushtuar ndaj këtij namazi, ndaj këtij agjërimi, ndaj këtij muaj, dhe duke gjetur rastin sonte këtu, edhe një herë ju uroj një Ramazan të begat. Mos na harroni në duat tuaja, neve, të gjithë vëllezërit, kolegëve, imamëve, muezinëve, të gjithë stafit që angazhohen dhe kontribuojnë në të gjitha xhamit tona në mënyrë që të shërbejnë xhamatin të nderuar në formën më të mirë. Lusë Allahun Xhelle Xhelaluhu që të na bashkojë me këtë xhamat të nderuar edhe në aktivitetin e vazhdim, ndoshta i nderuar hoxh nuk do të jetë kjo ftesa e fundit, por në iftare dhe në aktivitete të tjera do të jetë e vazhdueshme. Edhe një herë, Allahu ju shpërbleft, Allahu nderoft për gjithë atë vëllazërin, atë harmoninë dhe dashurinë, gëzimin që më bë të përjetoj sonte në këtë xhamat të nderuar. Edhe një herë, një Ramazan të begat, adhurime të pranuar tek Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe dalçi faqe bardh në fund të këtij muaji. Edhe një herë Allah shpëlbeft. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat. Prandaj edhe e patëm lënë për në fund, e ke parasysh? Sepse menduam që ti vej vulën, edhe inshallah ti jetë si një rezume kur i thon, si një përmbyllje e çfarë është thonë më përpara. Zoti të shpërbleft mëfti për fjalët e mira, për këshillat, për porosit, lutë Zotin e madh që të mbetën këto këshilla tek të gjithë ne. E me shpresën e Zotit, siç e the, kjo është ftesa e fundit për ty, për sa i përket para Ramazanit. Ndërkohë që ti je prej nesh e ne jemi pjesë e jote, e të gjithë jemi së bashku në këtë mision që na ka përzgjedhur i madhi Zot, t'i ftojmë dhe t'i afrojmë njerëzit tek Zoti, tek mëshira e Zotit, dhe t'ju hapim atyre dyert e shpresës, duke qenë ne bashk me njëri tjetrin, në të mira, po edhe në vështirësi. Shiqyrë Zotit e kemi treguar, po e tregojmë, po me shpresë në Allahut do t'a tregojmë edhe në vazhdim, insha Allahu Teala. Edhe njëherë mështi Zotit ndëroft, Zotit shurreft për përgjigjen që i bërë ftesës son, Zotit ndëroft, edhe ju e vlezër Zotit ju shurreft edhe ju ndëroft që prezentuat, shkëputet nga koha juaj, po më të vërtet ishte që ja vlente. Zoti ju nderoft, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.